Shtimi i rasteve të të prekurve me COVID-19 dhe shtrirja atyre edhe në zona që më parë ishin të pastra, ka bërë që një numër në rritje i qytetarve të drejtohen edhe spitaleve bashkiake apo rajonale, duke shtuar rrezikun e infektimit në këto institucione të shërbimit shëndetësor. Drejtori i Spitalit Rajonal të Shkodër, dr. Ardian Dajti, thotë se qytetarët duhet të mbajnë të hapura linjat e komunikimit me urgjencën dhe mjekun e familjes dhe më pas të drejtohen spitalit. Në diferencë nga periudha para 2 muajsh kur ishte mbyllje totale, tashi nuk vinë më të orientum vetëm nga 127, por të vinë edhe me mjete personale ose duke anashkalu linjën e 127 ose mjekun e familjes. Pikrisht edhe këtu do të bëshë një ndërhymje, do të bëshë thirrje dhe popullatës që të linjat telefonike me 127 dhe me mjekun e familjes duhet mosin gjithmonë të hapun edhe në kontakt, në mënyrë që njerëzit të mos vinë të grupohen të pranë spitalit. Unë raportoj për ditë të Komisioni i Mbrojtës Civile dhe shof që rastet në urgjens janë nësatërisht 60-70 raste dhe rastet e dyshimme që kalojnë nga urgjensa janë 7-8 raste. Dy ditë ka kanë maksimumi me 10 raste tjilë. E pranishme në Spitalin Rajonal të Shkodrës gjatë një akullurimi nga Karitasi Shqiptar të materialeve higjieno-sanitare dhe pajisjeve diagnostikuese në ndihmë të ekipeve mjekësore që po përballen me pandeminë e COVID-19-s, drejtoresha përgjithshme e operatorit të kujdesit shëndetësor Mirela Cami tha se nëse do të vazhdojë rritja e numrit të infektuarve, atëherë do të shikohet mundësia e trajtimit të tyre edhe në spitalet rajonale. Me hapjen graduale të sistemit sigurisht pritej një rritje, por kjo rritje ndoshta është e kaluar për shkak të mos respektimit të masave nga qytetarët dhe për momentin kujdesi për të infektuarit jepet në spitalin infektiv, COVID-1, nëse do të ketë rritje të numrit, do të shikohet mundësia edhe e trajtimit të smurve në spitalet rajonale. Ndërko, mjeku Astrid Beci, e operatorit rajonal të shërbimi shëndetësor, thosë se situata e COVID-it në Shqipëri ka pasur kurbat e veta që përgjithsisht reflektojnë masat e marra dhe shkallën e ndërgjegjësimit të qytetarve, e cila nuk është e njëjtë në të gjitha zonat e vendit. Besoj që ky 5 muajsh ka filluar të krijojë norma të reja sjellje, norma të cilat ne në asnjë moment nuk duhet t'i harrojmë. Mjafton themi që me gjithë rastet e rritura të COVID-it, ne kemi pas zbritje të smundjeve infektive, apo po na mungojnë të smurët infektiv në spitalet tona. Çka tregon që këto distancime sociale dhe këto masa mbrojtëse indirekt kanë ndikuar në uljen e këtyre smundshmërive të tjera. Kuptohet, bëjnë diferencime edhe zona ku ky ndërgjegjësim mund të jetë më i lartë se sa në një zonë tjetër. Hapja vendit me 1 qershor pas gati 3 muajsh izolim në një situatë fatkeqësisë natyrore, sipas specialistëve ka rritur ndjeshëm rastet e të prekurve me COVID-19. Vetëm në 3 qarqe, Tiranë, Durrës dhe Shkodër, rastet aktive me COVID-19 arrin në rreth 80% të gjithë rasteve në shkallë vendi, çka dëshmon edhe për një nivel më të ulët të zbatimit të masave mbrojtëse. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo.